Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alpse, jemi në Tiranë në kryeqytetin e Shqipërisë. Do të zhvillojmë një intervistë speciale me ish kryeministrin e Shqipërisë, njëkohësisht liderin historik të Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha. Zoti Berisha, faleminderit që pranuat të jepni një intervistë për të parin dhe të vetmin televizion shqiptar në Suedi. Faleminderit për rastin që vipni dhe ju përshëndes ju me këtë rast të gjithë teleshikuesit tuaj në Suedi, mbretërinë e Suedisë. Zoti Berisha, sa po ka nisur viti 2019, por kemi një bilanc të 2018-ës, një bilanc që është të paktën në këndvështrimin tonë si një bilanc protestash të organizuar nga shqiptarët më së shumti, por si e keni parë ju këtë vit dhe rolin e opozitës? 2018-a në tërësi ishte një vit në rrafshin kombëtar të tetë i rrezikshëm për shqiptarët. I rrezikshëm për shqiptarët sepse argat të Beogradit në Prishtinë dhe në Tiranë nxorën në treg territoret të Kosovës dhe morën në duart e tyre të zeza flamurin e Serbisë madhe, flamur i cili është historikisht dhe aktualisht fund e krye antishqiptarë. Këto përpjekje kulmuan me projektet e ndarjes së Kosovës në veri dhe së fundi ngjarja dramatike e emrimit të një qiraku të atij që rëndom konsiderohet sot si shefi argatëve të Beogradit në Prishtinë, Baton Haxhis, për ministër të jashtëm të Republikës Shqipërisë. Kjo çoi në një përballje shumë të ashpër dhe midis presidentit të Republikës, i cili në këtë rast mbrojti ligjin. Pra, kjo është një betejë ligjore për ju, ajo që bën zoti Meta dhe nga ana e zotit Rama si ishin? Në të vërtetë zoti Meta e ka rikthyer atë me shkaqe ligjore të pakundërshtueshme. Por unë do thosha se dhe jashtë shkaqeve ligjore një njeri i cili është shprehur qartë për ndryshimin e kufive të Kosovës nuk mund të ulej kurrë në karrigen e ministrit të jashtëm të Shqipërisë. Ndaj edhe ky ishte një zhvillim pozitiv, ishte një goditje e rëndë që e merituar që morën planet e Beogradit dhe të argatëve të tyre në Prishtinë dhe në Tiranë për krijimin e Serbisë madhe në kurriz dhe në kundërshtim flagrant me interesat kombëtare të shqiptarëve. Zoti Berisha, pse mendoni që e bëri këtë përzgjedhje zoti Rama, meqense ju thoni që ky person nuk duhet të ishte vend pikërisht për këtë arsye që sapo thatë? Kur ndërmerr akte të tilla konspirative të rrezikshme dhe antishqiptare, të diktojnë, janë qendrat të cilat të kanë angazhuar në këto veprime që të diktojnë qendrime dhe vendime. Zoti Rama është pjesë integrale, për të mos thënë absolutisht iniciator i këtij projekti ogurzi për shqiptarët. E kuptoj, në fakt duket shumë e rëndë të thonë për kryeministrin e një vendi që të paktën në histori ka mbrojtur çështjen e Kosovës, të paktën kur ju keni qenë në krye të qeverisë, por gjithsesi po i referohem situatës që po ndodh aktualisht edhe në Kosovë. Parlamenti ka miratuar një grup negociator dhe kemi një tërheqje të presidentit Thaçit disi në pjesën e negociatave për marrëveshjen me Serbinë. A mendoni që do të arrihet kjo marrëveshje dhe sa mund të kemi një marrëveshje të mirëpritur për shqiptarët e Kosovës? Njërë do të sqaroj që unë absolutisht jam për një marrëveshje midis Republikës së Pavarur të Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Por kjo marrëveshje nuk mund të jetë kur tjetër përveç se marrëveshje midis dy vendeve sovrane të pavarura që respektojnë plotësisht integritetin, sovranitetin e njëri tjetrit dhe pavarësinë e njëri tjetrit. Jashtë kësaj suaze, marrëveshjet janë të gjitha fiktive, siç po e provon historia e këtyre 9-8-9 viteve negociata në Bruxelles, të cilat për fat të keq kanë rezultate
po thuise të paqena. Ndaj dhe në këtë kontekst, gjykoj se marveshja është e domosdoshme, por një marveshje që respekton plotësisht integritetin, sovranitetin, pavarësin e Republikës Kosovës. Dhe si keni parë rolin e partnerve ndërkombëtar në këtë proces negociatash? Dhe rolin e Shqipërisë, cili do të jetë më tej? Roli i Shqipërisë, unë theksova edhe një herë se Edi Rama është iniciator iniciator publik i kësaj nisme që të flamur në cilës e majnë argatët e Beogradit në Prishtinë. Kurse roli faktorit ndërkombëtar ka qenë kompleks, ka të cilët e kanë kundërshtuar në mënyrë kategorike ndryshimin e kufive, të tjerë të cilët janë shprehur se ne përkrajmë marrëveshje midis Beogradit, midis Prishtinës dhe Beogradit që do të arrinin. Problemi është këtu se kryargati ose argati i Beogradit që në Prishtinë që përfaqësoi Kosovën mashtroi botën duke mos patur askënd me vete përveç Baton Haxhis, as partinë e tij jo, partinë e cila e ka drejtuar, e ka iniciuar. Tani po kuptohet që ai është njëri pa mbështetje. Tani kuptohet që parlamenti e zëvendësoi atë me një delegacion përfaqësues parlamentar të Kosovës. Gradualisht do të dalin të vërtetat se për llogaritë të kujt vepruan argatët në Prishtinë. Por një gjë duhet të them këtu. Ndryshimi i kufive në Ballkan, për cilin nga folur dhe ministri i propozuar nga Zotë Rama, ndryshimi i kufive në Ballkan, sigurisht që kufit e Ballkanit mund të rivizatohen dhe rivendosen në mënyra krejt të tjera. Në këtë kontekst, padrejtësitë më të mëdha u janë bërë shqiptarëve. Por kjo, në qofse arrihet në këtë përfundim për të korrigjuar padrejtësitë e mëdha të historisë, atëherë aq sa është Preshova, aq janë të gjitha trevat tjera shqiptare. Por kjo kërkon një konferencë të fuqive të mëdha, një konferencë ndërkombëtare e cila të rikthej të drejtën e shqiptarëve për një shtet të vetëm në Ballkan. Kurse përpjekja për të ndarë Kosovën nuk është një përpjekje tjetër veçse për t'i krijuar precedentin në Kosovë Beogradit që të aneksojë dhe Bosnjën dhe të krijojnë Serbinë e Madhe, dhe shqiptarët s'duhet ta pranojnë këtë për asnjë çmim. Dhe kjo do të ishte rrezikshme në fakt për shqiptarët, ashtu siç e tha dhe juve. Zoti Berisha, është në kohë negociatash për arritjen e marrëveshjes me Serbinë, por Kosova më së shumti do edhe liberalizimin e vizave si vetmi vend në rajonin e Ballkanit që nuk e ka këtë proces të përfituar tashmë. A e dëmton ose sa e pengon kjo situatë Kosovën? Sigurisht që Kosova e meriton 100% dhe ka merituar prej kohësh liberalizimin e vizave. Pengesat për liberalizimin e vizave në Kosovë vinë nga qëndrime. Jo unike, jo të njëjta në Bashkimin Evropian ndaj saj. Unë shpresoj që Brukseli të tejkaloj këto pengesa dhe qytetarëve të Kosovës të jap atë të drejtë që po mohohet në mënyrë të padrejtë. Po kthehemi disi tek zhvillimet në Shqipëri, jo zhvillimet politike, por ajo që po ndodh gjatë viteve të fundit, kemi një ikje masive të trinjve nga Shqipëria. Sigurisht ikje ka patur që prej vitit 90, por që duket më masive këto vite. Gjithsesi, dua t'i referohem periudhës që ju keni qenë kryeministër, çfarë keni bërë ju për emigrantët, pra për diasporën gjatë kohës që drejtuat e qeverinë shqiptare dhe si po shihni këtë realitet aktualisht, megjithëse dua të thënë që ka një ministri të posaçme në kabinetin e Zotit Rama që është ministria për diasporën. Mendoj se kontributi më i madh i qeverisë shqiptare për shqiptarë Shqipëri dhe për shqiptarët kudo që janë hapat e sigurta në integrimin europian dhe euroatlantik. Unë mund të them se heqja e vizave u krijoi mundësi bashkimi dhe vizitash të ndërsjellta qindra mijëra familjeve shqiptare
të cilat ishin nda për zgjalli me dashurit e tyre. Por theksoj këte, do të informoj shqiptarë gjithashtu, se dy vitet e para pas heqjes vizave, në Republikën Federale të Gjermanisë, kërkuan azil politik gjithsejt 432 vetë, dy shqiptarë, kundrejt 8500 shqiptarëve që kanë kërkuar vetëm në shtatorin e vitit 2016. Kundrejt 180.000 shqiptarëve që kanë kërkuar azil politik gjatë vitis të qeverisës se këti individi që ka dy dhuntit më të mërshme të njeriut, gënjeshtrën dhe shprezvrasjen. Shprezvrasjen e ka i buron nga proj i ti psiqik, i një cmuri bipolar, i cili rrezaton çdo dit negativitet dhe vret shpresën e shqiptarve i bën ata që të ikin. Gënjeshtrën, tani është legjendar si gënjeshtar me të gjitha premtimet e pambajtura. E kuptoj, por një ministri e ka ngritur ndoshta për t'ju thënë shqiptarve që unë punoj në këtë drejtim, prandaj po u them. Ai jo vetëm këtë, por në qoftë se të kujtohet, e inauguroi premiershipin e tij me 40 mjek që i ftoi nga gjithë Europa dhe Shtetet e Bashkuara, mjek të shqyur, të cilët erdhën dhe i pritin zyrë, u rikthyen të gjithë në klinikat nga erdhën, kurse ky u tha shqiptarve se këta do të qëndrojnë në Shqipëri dhe të kujdesen për shëndetin e tyre. Mendoj se të komentosh këtë vetëm është humbje kohe. Zotë Berisha, unë të falenderoj për këtë intervistë dhe presurimet tuaja për televizionin e ri që është hapur. Edhe unë ju falenderoj e juroj suksese televizionit tuaj dhe ju në një detyrë shumë të rëndësishme në informimin e shqiptarve në Suedi, diasporës dhe emigracionit të ri për zhvillimet rëndësishme në botën shqiptare. Faleminderit shumë. Të nderuar teleshikues, ishim në një intervistë speciale me ish kryeministrin e Shqipërisë, liderin historik të partisë demokratike, zotin Sali Berisha.